Qeveria që po zhytet nga aferat e korrupsionit ka vendosur më në fund të bëjë një analizë të investimeve të huaja. Ka qenë një legjislacion që pak muaj më parë e kanë propozuar në parlament. Po, sigurisht që djalli gjithmonë ndodhet në detaje. Çfarë propozon qeveria? Dy element kryesore. E para, analizën e sigurisë së burimeve dhe kompanive që do të vinë këtu në Shqipëri, do ta bëjë po vetë qeveria, që sot zyrtarisht është nën akuzë e nën hetim si grup i strukturuar kriminal. E së dyti, kjo analizë do fokusohet vetëm tek media. Por çfarë do ndodhë me gjithë sektorët e tjerë, me infrastrukturën, me energjinë, me teknologjinë e informacionit në fund të ditës? A do të hetohen, do të analizohen investitorët e huaj që vinë në këtë sektor? Le të themi, projekti i fundit që qeveria po zhvillon për sa i përket kamerave Smart City në qytet. Cilët janë nënkontraktorët? Si do sigurohemi ne që këto investitorë që po vinë janë nga burimet sigurta dhe nga vendet sigurta? Tani e kuptoni që një grup i cili zyrtarisht është nën akuzë si grup i strukturuar kriminal, përveç se të dhënave të gjendjes civile, të e-Albanias, të dosjeve hetimore, mund të ketë nesër edhe këto të kamerave të qytetarëve. Ky është një problem i jashtëzakonshëm, sepse ky sigurisht lidhet jo vetëm me një angazhim për procesin e integrimit, e për një ligj që na duhet për procesin e integrimit, për analizën e investimeve të huaja, por kjo lidhet edhe me një detyrim, me norma, standarde, me vlera që duhet ketë Shqipëria. E unë po besoj dhe shumë shqiptarë nuk kemi absolutisht besim që kjo mund të vi nga një qeveri e cila sot po zhytet në aferat e korrupsionit.